Përshëndetje, Byrek si në byrektore është receta për sot, një recetë mjaft e thjeshtë dhe me pak përbërës. Vazhdojmë përgatitjen. Si fillim, do të na duhen 5 gota miell, rreth 750 deri në 800 gram, hedhim një gjysmë lugë kripe dhe i përzihem të dyja bashkë. Më pas hedhim 2 gota ujë, rreth 400 ml. Ujin ja hedh gradualisht, duke e përzier. Është shumë e rëndësishme që brumin ta punojmë mirë. Pasi e punoj për disa minuta në tas, e zhvendos brumin në tavolinë duke i hedhur pak miell poshtë dhe e punoj mirë për 5 deri në 10 minuta. Brumi duhet të jetë pak i fortë, pasi e kam punuar mirë e vendos sërish në tas dhe e mbuloj me pelikull ku do ta lej për rreth gjysmë ore të pushoj. Pasi brumin e lam të pushoj gjysmë ore, më pas hapim një petë me ndihmën e ollajit. Sipër do ta lyejmë me 150 gram gjalp në temperaturë ambienti. Duhet të kemi kujdes që gjalpin duhet ta përhapim mirë, mos të na ngeli topa. Pasi gjalpin e kemi përhapur mirë, më pas brumin e mbledhim si tregohet dhe në video. Sipër e lyej me 2-3 lugë vaj ulliri dhe më pas e mbulojmë sërish me pelikull dhe e lejmë të pushoj për rreth gjysmë ore. Pas në gjysmë ore, brumin do ta ndajmë në pjesë, siç tregohet edhe në video. Duhet ta shtypim pak brumin me duar para se ta ndajmë pjesët, siç e shihni edhe në video. Gjithsej do të jenë 12 pjesë, që do të thotë për këtë masë
do dalin 12 byrek. I lyem sërish me pak vaj dhe i lejmë të pushojmë për 15 deri në 20 minuta. Më pas do të marrim 500 gram spinaq, një tufë majdanoz, do të hedhim kripe dhe 2-3 lugë vaj ulliri. Spinaqin do ta shtypim mirë me duar derisa të zbutet. Më pas do të vazhdojmë me hapjen e petëve, do t'i hedhim spinaq dhe do t'i mbyllim në formë trekëndshi, siç edhe i shihni në video. Në të njëjtën mënyrë do të veprojmë me të gjithë kuleçet, gjithsej do na dalin 12 byrek. Do t'i pjekim në furrën e para ngrohur me 200 gradë për rreth 20 deri në 25 minuta. Tani më byrekët janë gati për të konsumuar. Janë super të thjeshtë dhe super të shijshëm. Nëse i provoni ju bëft mirë dhe nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, comment dhe ta ndani videon me miqtë tuaj. Faleminderit.